Ndërtimi një sistemi efikas, profesionist, të pastër nga korrupsioni, pa lidhje me botën e krimit, pra të një sistemi drejtësie të tillë, ishte një angazhim parlamentar, por nuk mjaftojnë. Ne kemi ligjet mira, por sfida që ne duhet ka përcejmë së bashku është zbatimi i reformës drejtësie. Kuvendi mund dhe duhet bëjmë më shumë me mbështetjen për burimet njerëzore dhe buxhetet e mjaftueshme për agjencitë ligjzbatuese. Është momenti që ne të angazhohemi para se buxheti i ri të vi në muajin nëntor në kuvendin e Shqipërisë. Gjithashtu miratimi i ligjit për strehimin social ishte një hap shumë i rëndësishëm në ofrimin e banesave sociale të specializuara për viktimat e trafikut dhe zbatimin e disa programeve sociale. Por kjo nuk mjafton, të nderuar miq. Ligji ka nevojë të buxhetohet mjaftueshëm dhe të zbatohet në nivel vendor, dhe ne si deputet parlamentar të monitorojmë zbatimin e tij. Një mundësi dhe një rekomandim nga kjo tryezë do të ishte si mund të koordinojmë më mirë punën për të parandaluar migrimin e parregullt. Si mund t'i themi jo punës së zezë në vendet nga ju vini, që shfrytëzojnë emigrantët dhe ata në kushte të tilla vjen në pozitat e të qenurit më pas viktimë të skllavërisë moderne, të shfrytëzimit seksual, të punës detyruara dhe formës së tjetër. Do ju ftoja të bashkëpunojmë si parlamentar, si mund forcojmë mbrojtjen dhe mbështetjen e fëmijëve të pashoqëruar, të cilët mund të bien viktimat krimit në vendet nga ju vini. Unë do të vlerësoja shumë nismat e ndërmarra, sikurse do të jetë nisma që do prezantohet nesër për regjistrimin e fëmijëve pa shtetësi, të fëmijëve rom, egjiptian, të fëmijëve të huaj apo të fëmijëve që kanë lindur jashtë territorit Shqipërisë, duke shmangur çdo lloj praktike zvarritje në gjykat, duke bërë këtë proces thjesht administrativ, të thjesht pa kosto fare.